Mirëmëngjes të dashur të liçikues, ja tek rishihemi sërish të bashkë. Data e sot është 11 tetor, ditë e mërkurë. Në fakt ne do prezantojmë shumë tema interesante dhe rubrika të shumëllojshme në këtë emision, duke filluar me një pjesë shumë të rëndësishme për sa i përket ekonomisë dhe tema që kemi zgjedhur është sa para janë mjaftueshëm sigurisht për t'ia dalë edhe për të qenë i pavarur. Një tjetër temë që do diskutojmë është edhe për 11 lloje të ndryshme të vetëpërmirësimit. Ne kemi diskutuar shumë mënyra dhe këshilla për të përmirësuar, por tani do ndalim pak tek lloje të ndryshme të vetëpërmirësimit. Sigurisht do diskutojmë edhe 10 profesione në fakt më të paguara për femra. Do diskutojmë edhe për 11 ide më të mira të biznesit në internet për të nisur sipërmarrjen tuaj dhe pyetja fundit sigurisht që është edhe në rubrikën e 8, a duhet të jetojnë çiftet përpara se të martohen? Në fakt ne kemi dhënë edhe në Instagram si pyetje për ju në Aventurat TV për të dhënë sigurisht komentet e juaja sepse janë shumë të rëndësishme edhe do të dashur në fakt që të merrni pjesë. Mirëmëngjes Visar. Dafina, mirëmëngjes edhe ju që po na ndiqni nga ekrani, radio, por edhe në rrjetet sociale, siç thotë Dafina, temat janë shumë aktuale sepse normalisht janë subjekte që na prekin për ditë dhe në bazë të shtyllimit të këtyre temave në emision, atëherë nëse ju i ndiqni me vëmendje, normalisht ekziston edhe hapësira që edhe të përmirësoheni në disa prej këtyre temave, duke patur parasysh edhe që qëllimi i këtij emisioni është përmirësimi në fakt jo vetëm joni gjatë prezantimit, por edhe juaj që keni një arsye shtesë pse ndiqni këtë dhe jo emisione të tjera. Sigurisht ne nuk mund lëm dot pa përmendur edhe ditëlindjet që shënojnë si sot, edhe ditët internacionale, por do përmendim pak edhe eventet, që është edhe java amerikane, por jo vetëm java amerikane, kemi edhe shumë evente të tjera interesante që doja themi sigurisht në fund të pjesës së parë të emisionit, por edhe shakan nga Visari mos e humbisni. Pra tani jam kurioze çfarë ditësh internacionale kemi si sot Visar. Po janë dy ditë internacionale, është Sausage Pizza Day, për njerëzit që pëlqen pizzat me salcicë ose me sallëm, po, kam përshtypjen janë shumë të pizzat një prej gatimeve më tradicionale italiane, por që tashmë është pa shumë dekada që është bërë botërorë dhe ka edhe mbi 3 dekada që kanë hyrë edhe në vendin tonë dhe shumë njerëz kam përshtypjen i preferojnë, shumë edhe i porosisin edhe kur janë punë, nuk futemi te a janë të mirë, a janë të këqija, sepse normalisht ata pastaj merren njerëz tjerë me këtë pjesë, por shumë dëshmëria pizzave tregon që njerëzit e pëlqejnë edhe për shpejtësinë e të gatuarit, por edhe për faktin që italianët fakti kanë dhënë shumë kuzhinë botërore dhe jo vetëm. Dhe ka një arsye pse kjo ditë festohet në Amerikë, sepse komuniteti italian është shumë i madh. Një ditë tjetër që festohet është edhe Emergency Nurses Day për biletu i përshtesim të tëra infermierët cilat punojnë në urgjencë dhe janë gjithmonë nga dishmëri për të ndihmuar njerëzit që nuk kanë orare, por që shkojnë atje në çdo çast të mundshëm dhe ata duhet jenë shumë përgatitur, duhet jenë gati dhe ne i japin një sakrificë shumë madhe nga vetja për të shëruar njerëzit dhe ose për të bërë të mundur që procesi i shërimit të jetë edhe më i shpejtë se sa sigur mos ishin aty. Shpeshherë ne konsiderojmë fakti diçka që duhet të ndodh dhe ashtu është duhet të ndodh, por ne nuk mund ti i takojmë disa njerëz, disa profesioneve dhe mos jemi konsiderues për faktin që ata kanë një ndihmë shumë madhe te pjesa ku ne mund shkojmë dhe dimë kemi të sigurt që është gjithmonë dikush atje dhe kjo është diçka që na bën ndihemi mirë sepse llogaritë për shembull sigurisht në urgjencë mos kishte njerëz të ishte me turne dhe kishte njerëz që do thonin tashun përfundova turnin dhe s'më intereson po. Ajo do ishte ndërshme, prandaj edhe ky profesion është shumë i vlerësuar dhe mendoj që edhe nga ana e pagesës duhet vlerësuar më shumë. Ndërsa te ditëlindjet kemi disa ditëlindje artistësh, në fakt janë aktorë turk që kanë ditëlindjen. Shkojmë te Luke Perry, i cili ka luajtur në disa seriale shumë famshme siç janë Law and Order ose Simpsons, por ashtu edhe te Another World, edhe ka luajtur edhe në filmat viteve 2000, ishte aktor i ri, kërësisht, relativisht, ka luajtur edhe në filmet viteve 2000 si që janë Storm ose Good Intentions. Dikush tjetër që ka ditëlindje, një aktor edhe më i ri, është edhe Matt Bomer. Matt Bomer ka luajtur në një serial shumë famshëm amerikan me titullin Doom Patrol, po ashtu dhe është aktor edhe aktor skenik, ndërsa diçka tjetër që përmendet në filmat e tij është edhe Will and Grace, edhe një film me shumë sequel që është edhe American Horror Stories, fansët e horrorit e njohin
Shumë. Shkojmë të Sean Patrick Flannery, aktor irlandez, shumë I famshëm, po ta shihni në fotografi normalisht e dalloni që në fillim, pavarësisht se vitet kanë bërë të tyren. Ky ka marrë pjesë në disa filma që dikur ishin shumë famshëm kur ky ishte shumë I ri, siç janë edhe Best Men ose Detox. Po është një film që kanë përshtypin vajzat e kanë shumë qejf me titullin Kiss the Bride, po edhe djemë nështë a kanë qef. Dhe në serialet tipit Zack and Reba ose Just Your Luck janë shumë prej serialet amerikane, duke që një kontinent shumë I madhë dhe numri serialeve është ekstremisti madhë dhe shumë aktorë para se të kishin atë famën e tyre të madhë dhe pagesat e mdhaja nga producentet e filmave dhe nga fitimi I filmave box office, por jo vetëm, ata kanë kapërcyer shumë seriale që ndoshta edhe nuk identifikohen njerëzit me ta, me emrin aktorëve pra, por kështu ishte që në fillim. I fundit që ka ditëlindjen ishte ky për meshkujt, ndërsa për femrat është një aktore britanike shumë e mirë, me shumë libra ka shkruar kjo, po nuk është vetëm aktore, është edhe shkruese e pjesëve teatrale, ka marrë pjesë edhe vetë teatr, emri I saj është Dawn French. A luajtur edhe në shumë TV series, një prej TV series më të famshme që janë në Britaninë e Madhe, se aty ka një produksion shumë më të filmave, është edhe Absolutely Fabulous, por kjo, me këtë tematik e përkthyer tashmë në film, ka luajtur edhe dhe filmi Absolutely Fabulous, dhe ka marrë edhe shumë çmime. Një prej filmave të tjerë që ka luajtur kjo është ai për David Copperfield, me që është më I famshëm. Normalisht edhe te French and Saunders edhe The Storyteller, të janë disa prej episodeve televizive ku kjo ka marrë pjesë, po ashtu edhe The Still Alive, Side by Side ose La Fille du Régiment, që është një pjesë teatrale franceze, por që është thënë Britaninë e Madhe. Normalisht ka dhe artist tjerë, por duke llogaritur moshën dhe faktin që publiku që ne kam përshtypjen na ndjek është kryesisht një moshë të madhe dhe lidhet me shije aktorësh tashmë të konsoliduar, mendova që të përmend këto. Interesante. Në fakt, unë me që jemi të kjo rubrika dhe sigurisht ne kemi bërë tashmë rutinë që të përmendim ditët që shënojnë, ditëlindjet që shënojnë si sot, unë doja shumë që gjithë ata që kanë dëshirë, pse jo, të na shkruajnë në rrjetet tona sociale Instagram Aventurat TV dhe nëse dëshirojnë sigurisht të përshëndesim ndonjë të afërm ose shok ose shoqë të zemrës, pse jo, të na shkruajnë dhe ne sigurisht do ta përmendim dhe do e themi këtu në studio. Mirë, tani do kalojmë pak tek eventet që do ju lajmërojmë edhe shpresoj që të merrni pjesë sepse kemi përzgjedhur eventet më interesante ku ju mund të shkoni. Duke filluar nga Pilates, në fakt është përhapur shumë kohë të fundit dhe është një event që do të mbahet me datë 14 tetor, ditën e shtunë, ora 10:30 dhe sigurisht gjithë ata që janë të apësenuar mund të marrin pjesë tek Parku I Liçenit të Tiranës. Sigurisht kjo aktivitet ka në fokus promovimin e rëndësisë së ushtrimeve fizike dhe jetesës së shëndetshme si element të rëndësishëm në parandalimin dhe trajtimin e kancerit të gjirit. Shumë interesant, në fakt unë vetë do marr pjesë sepse është diçka shumë ndryshe, besoj edhe gjithë teleshikuesit pse jo të bashkohen. Një tjetër event interesant është edhe turneu I basketbollit gjatë javës kulturore amerikane, për gjithë ju që keni dëshirë, aktivitetet do zhvillohet në sheshin Italia me 14 tetor gjatë gjithë ditës. Regjistrimi është I hapur deri me datë 7 tetor në fakt, ishte dhe ka mbaruar, por nuk e dinë që se do ketë përjashtime dhe pse jo të marrin pjesë ndoshta edhe si teleshikues. Po, por kjo nuk I pengon që të marrin pjesë faktet e të aktivitetet e tjera që ne të bëjmë publike të ambasadeve tjera, sepse javet kulturore dhe artistike të çdo ambasade vazhdojnë tjenë, sa për të përfundoj kjo, ti e di që do tjetë java e? Japonisë. Shumë interesante në fakt, shumë aktivitete, nuk dim ku të shkojmë për para. Një tjetër event është edhe Race for the Cure Albania, në fakt është për edicionin e 4 të kësaj ngjarje dhe sigurisht që ngjarja frymëzuese së 9 të japi një ndikim shumë të rëndësishëm në luftën kundër kancerit të gjirit duke mbledhur fonde për të siguruar proteza për të mbijetuarit e kancerit të gjirit, por edhe të sensibilizohen dhe të ndërgjësohen më shumë për këtë kancer. Në fakt të mbahet ditën e diel tek liçeni artificial për gjithë ju që dëshironi të merrni pjesë. Një tjetër event interesant është edhe ajo e Taylor Swift,
Në fakt mbahet me datë 13 tetor, është filmi koncert Taylor Swift dhe mbahet gjatë gjithë ditës të premte në Cineplex Albania. Unë e kam përmendur edhe më herë, kështu që për ju që dëshironi dhe jeni fansa të Taylor Swift, ju sugjeroj që të merrni pjesë. Edhe ti keni magimin, fakt, kam përshypjen e të bërë një bashkëpunim mes ambasadave dhe keni magimin për çdo disa prej ditëve të javës kulturore të secilit prej shteteve, ka filma përfaqësues të tyre shteteve që mendoj që ja vlen të shihen. Sigurisht mund të lëm pa përmendur edhe maratonën e Tiranës që mbahet me datë 22 tetor në sheshin Skënderbeg, kështu që sigurisht mund të merrni pjesë, por edhe Automotive Fair Albania. Mirë, gjithë këto evente besoj se tek njëri mund të dhe shpresoj që ju të merrni pjesë sepse mund bëni diçka ndryshe nga ç'i jeni mësuar dhe sigurisht kaloni një kohë më të bukur dhe më interesante përpos punës dhe përditshmërisë tuaj. Tani do kalojm pak tek shakaja e ditës. Fillon me dal me i vajzë për disa kohë, nuk ja vajzë e kishte i papagall. Po, si shumull të goja në botë, në botë. Vetëm se, me papagallin shkosha mirë. Mirë, kjo ishte dhe shakaja nga Visari. Ne do kalojmë sigurisht për një hapësirë të shkurtër publicitare, ku do rikthehemi me shumë kuriozitete dhe lajme pozitive në pjesën e dytë. Qëndroni me ne.